Dhe tatim fitimi është diferenca e shitjes me blerjen, do më thonë, nëse shitet 150.000 euro, Do të atohet për dhe e ke 50.000. bler 65. Ja, po sa atohet për 50.000 euro, kjo është problemi. Ai do të atohet për diferencën 65.000 euro, sepse ajo është deklaruar, ajo njihet. Dhe normalisht Tirana është plot, jo vetëm Tirana, po gjithë Shqipëria. Ky është gabimi i kujt? Kush përfiton nga kjo gjë? Nga kjo gjë normalisht kanë përfituar ndërtuesit. Për të mos u taksuar, më shumë kanë përfituar ndërtuesit. Por tani është shteti her pas here nxjerr një ligj për rivlerësimin e pronave, që thotë ti çoje pronën tënde në çmimin e tregut real, sa është? Vërtet ti e ke bler 100.000 euro, të deklaruar 65.000 euro. Ndërkohë ajo pronë sot vlen 150.000 euro. Ai të jep mundësinë ti ta rivlerësosh. Ta rivlerësosh me një ekspert privat vlerësues, ta xhosh me çmimin e tregut. Bën një raport vlerësimi me vlerën real të tregut që është 150.000 euro. Për diferencën nga blerja tek rivlerësimi, ti sot ke mundësinë të paguash 3%.